Uha. Shu i shem rrinë. Po bre, shyqyr. Ka dalë në nështë që është hymja. Ha. Së gotë. Po vallohi, shkon djali mirë ai far taksisti, as një fjalë nuk na foli, as me na vetë, as sen. Ku më të vetë, mori, ai që të s'di gjermanisht, ai s'din shqip. A për që ata s'vet ke kur gjë, unë thash ka djali mirë. Ka dalë në Kape, kape. Jo kape ti? Pse me kopune? Kape mori se i kom thonë Valbonës, nxirrja biletën se më një mënë kufera, tash më shumë. Mos me qitë, mori mos kape me qitë dellat kape. Unë po ti mo ikë, moj se mos Bolle, bolle, kam të rëshia. Ja, nësh kape kuferin. Kape se pasha, zoti bje pishma, mos më bëhër se i kom thonë, nxirrja biletën lule se mi bon kuferat. Mori, mos më shko njerva se soni qoj dytë. Ku, Di që të kim të pes hapa kimi que. Qa ke shti, mori? Qa kom shti, qa kom pas me shti? Këka? O, Barët kom shti. O, qyqja une. Ec, ec, daj she bilet. Kape, kape brena në është një motë. Mos pe kopja s'tjetë se ka. E, plaq ti sonte, plaq, jo, rape. Daj she bilet, boje kuferin, hajt, ma se sa kom dhonë për aeroport, ti, me bojt ti thuj, falimineres. Ec, hajde më shumë këqit, që shti havet. Ku, ku e theva? E theva kuferin. E se ma zi sa ata në aeroport, si a bën. E, zotit rujt. Ka dalë në nushtë se dera më shel. Qysh me më shel? Qa është të më shel? Do të me këqyrë këto. Mos, kërë, si të qërë ku e zilet këto. Kua, mëre? Pret se do të me kërsin zile. Hajde shtyje që tash. Pret. Hajde, shtyje. Ka dole, më ishe s'pa që e shtyje. E, ca pishe. Bre, plaq ti, ha. Shile. Me më shel. Shile. Oj, na në mori një mama bile pak që do. Na në se në risi si farë të pije ka ka drëdhëm. O, mori se. Qa ki, mori qa pa ku të ke rrinë. Ka do ty, ha. A që të mëre? Qa të është? Valbën! Ka dole. Oh. Nanush. Qysh je mëre? Ka pekt mëre se veç kesh sa kesh të nis me ardhë? Ku me me ardhë? Shtyje pak ma qane të fërli. Ku, ku? Loshin me atë. Qa i bone më që? Qysh jam? Unë e hoq tash dalin Gjerman, thëjnë qa u bo? Jeto me thuj turshijat zotit, dhe varo po më mrena se na murre ftyrën e murre. O që ka do. Po i që se kjo ftyrën ta merë. Kape, kape që të kofer, kape, kape, kape. Qa kini shti mërin ta kofera? Këft mirë. A mujtë i nanush? Po erdhëm ka dole. Qysh jeni? Mirë jem Krejt rahat? Në mirë. E ka qysh ka pek ka qere të i nanush? Ty be. Kur shkum aty të Qerkini, pa janë dy aeroplana, një ma heret, një ma vëna, e morëm që ato ma heret. Bile ka gjana nxjerrën problem për biletat, a i keni për atë tjetrin, tham ty be s'kam vakt me pritën e ty ka qitë në aty, aja që i ka ta the qofën, hajte. Lulja tani më na bonë e hërë, pse më na bonë e hërë, pa qëllin të nëzash aty s'ka qka aty. Po i nanush aeroplanat janë numëru në qka Pa në le, emnin po të lul, pa lej ata kofera. Ku metni me lulja, hajde moj mo? Hajde moj që ka. Hajde i bi mo, hajde. Bre se që ata kufira metën ke që atë në rrugë në nush, po t'janë. Pa rrugë, moj se me traktor s'kan më janë të veç ke jaj që aty se ka vakti qelëm. Po se qela, mori, po veç i s'ka jova pak se metën me lisë. Lula e mirë? Mirë, A Valbën. mujte? Mirë, në E pas këtë mraha. bu aeroportin të Raluzhjo. Ku, ku, zot me nanushin, kur të nisësh dikona, Se bol mirë. ftyrat shkon, qysh Jo, pe pres ato në dy e gjysë, thejke. A na më rrinë në 11 aty. Po dhe? Jo, pasha zoti. Po do të më i me shku 2 orë ma herët ku. Qa më ka bu me këto turshia, me këto senet, mori ku. Qa Se ki si bu, leq nanosh? atë. Në katën kesh sa për një qërë dhe kompira qëtë. Pas ka mu këna, Qe. me. Qiti që ka, qiti, qiti, qiti Qa që ka, le, mori. more, se si kom villë, se qa po me mshef. Po i nanosh atë mujtë edhe një 2 a 3 me... O të qa po më ranohet e s'milon tani në aeroport se po thëjnë me killë, shkojnë aty. Ftyrën bre ma ka marrë, ftyrën. Qërë të i ki dëkse. Lule Lokna. Lule Lokna, Lule Lokna, që se kjo kryt Lokën e ka. Që, për që atë edhe e kanë lonë emnin. Oj, na, nosha një qyrë s'kum shti turshi si vjet heq, pas na po. Që edhe specat ku i kije, kësi të mirë në zejtinit. Po pa Lokën, ku ka në na nush t'ja din që Florimi ka marak me Lokën. Tjetrën herë, kur vi, o vi me Lokën, se nuk më i shonë këtë podrumin me ta fruta. Bëfsh hajr, bëfsh hajr, mirë bëfsh. Shqipe siguran ta shkja apet edhe një herë me ardhë. Po kismet, mm, kismet jena apet. A jeni mirë jo? Krejt. Krejt rash nësh. Mirë. Të punu të vi. Po vëlla, unë edhe unë sot edhe sot kom pas me shku në punë, veç më latë jo pa shku. A të ba se zbot, no, me shka nesra, po në në mas nesra. Po, po, në në, shku të vetë Gjermoni shka nesra. Që dhe Gjerman, mare? Që ta Gjerman du të me shku me kry punë. Hala të Gjerman, po po në në. Po, na për punojmë për Gjermanin, nanosh. E këta e kanë sakt me termine. Lloj të loshe, në Kosovë problem me shefa shqiptar, këtu problem me Gjerman, kur rahat së bon. Qa me bu tash, që i ka Gjermania? Ma sa të që të farë se me të ndërë. U, po e bukur, ko ka me zemre, e që të s'po ta jepsh na mo, me veti. Qysh mo s'po ta jepsh një mo, e taj kur t'i bi me lokna me qa me t'i prune. Haj, si t'i japu në do të këtu ujtë t'jenë ma të mira. Për një qontë, po Qa po kukohet më re? Mi ke pru të shite këmbirat e pe ka një, një, një kese. Hajt se ti jap dhejtë të Për ty e pata që mi të pru me lokna më re. Po hajt se ti jap unë do tjera se ku ka mirë me zemra. Mojnë mend tani zemër Mashallah kohën e pas këtë mirë të na atje bërë të ra. Shi, shi. Pasha shpirtin nos bërë të këte e që të thejshin bërë. Jo, me nëzi na hi në aeroport. Me nëzi jena hi në aeroport. Tani na vanoj pak aeroplane se kesh pas gumat e vere se thanë det janë rrojnë për nëmë s'pat shumë. Dy të vogla përpara, dy ma të mëdha për masa qysh i Po, pat. qashtu diçka. Erdhën ata farë vullkanizerat janë rru se i kanë zonë pa pregatit, mari kur ka ra Po na nësh, aeroplani ka tri rrota, një përpara, dy përmas. Qa tha ishin më dy i ka kështu nga ta nga përpara, dy përmas. Jo, na nësh, një përpara, dy përmas i ka. Mu qyqe, ty Po. vezi, s'kom pa ashtë rrota që kom pa kurrë fi. Jo, ty bëna kom pa në televizor, kere Mr. Bean të ri ka pas ashtë. Ai kere Mr. Bean na nësh, kere Mr. Bean s'fluturon aeroplani fluturon. Shekte Që shka lut një me a kena i kush në aeroplan, a po të Jo, ty pe je, Full, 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 ke e kështu ama shkon të të njefshëm një unë fare, ja të njefshëm, ja ty bes po. Se veç na nushi i bën të njefshëm atë se s'ja nis. Ai një lidh, ai një lidh, tu i fol komplet Qysh me aeroplanit. me sa por meni, the asaj grus qulsha ma venin të gjomi. Normal se ke veni jem, unë e kum pagu qatë vend që të gjomi. Po që ka lidhje unë që ku të gjojsh vend që po më... Ja, Ka një këqyrë, keni atë biletën një, unë e kam 27A, ti e ki C, tu kap me gru të huj atë, Po mirë ja ka bo, me bo murëzu aeroplani, tani dihet kush u konë unë qatë numër. Kur të bëhet me më gjetë në karrik, kush u, kush u myt në aeroplan të adresi Po këtë punë. normal, po që ata i bojnë numrat e nanosh. Po s'di bre kjo, Regjistrohet kuna ajo pi në kallzon kompjuter. e Valbon, kuna pi kallzon. Po maj, si që të, si që të, në s'di që atë zgjedh ke po. Ku the shku te në aeroport ku më rrit? Qysh Ku ku the shkut? Qysh maj ku shkut? Po nanosh, nuk i thojnë check-in. E, Po i thojnë check-in, nanosh, check-in. Gjithë që ashtu i thet Mos kjo një fytyrë, kosht e na bën Ku ka hora. më jamen check-in, që e të thonë check-in, Na, hënë e nosh. dënë, check-in, e këna pos një në katën, check-in, dy në shehër, ke Oj check-in. nanosh, check-ini në aeroport. Jo qerkini, mos një moj kosht e na bën e Qa orë. ko lidhe aeroporta ku check-ini unë, po ne i kënë shita pramet. Mos. Po ty me shit ke mille, që si fort grunit e kumpira. Oj nanosh, ai qerkini, ai është njëri, e check-ini është aty te, te porta ku të shkojsh, aparati, e jep biletën, ta bën check-in, jo check-in, oj nanosh. Cili aparat më i që të thonë? Qaj aparati Qa është që atë kuna i biletën. gjithë ke, kuna i gjithë ke ato të kufirit. E, Qa e. kishit shtimojnë ata kofira? Po, ku, Ti qa- esha që këna pos me shti dinamit. Ti esha më i këna shti të Nanosh, veç 10 ditë keni me najt, oj nanosh. Si dihet? Për për 10 Qa- ditë i na Sa ardhe, e keni shty biletat pa ardha la, a? njëri e di kur shkon se kur kthehet kur se Jo, din. Jo, veç si dihet. U Po, qy s'po shkoj që ashtu dikë them habit tjetër. me, që kom pru ku gjo me pi. Dina më i se i na tha. Pe nëm që pe din. Për gjys një Red Bull në aeroplan e këna pi 4 evre gjys. Ku, ku, se s'kish pije tjera katastrofë. Veç që shkon original, hum ti stërpe ke, pe kur e qela që shboni që Normal që bën qysh e qysh të Ori- po original. Gjermoni, soj na nush nuk ka gjithë çka. Pse, pse s'lashin me pi dohan? Sheh ti në aeroplan me pi dohan Pse maj pa e qel gjamin hava, dele ngre Po, gjami ku sa... mori me qel gjamin që nuk qelen gjamat aeroplan. Qysh maj Mos nuk fal qelen hashamet, gjamat e në- për çka janë gjamat? Veç me këqyrë në në shpi aeroplanit, nuk janë mu qetë. Që ki me këqyrë, retë, Allah i le më së më shërdhe me këqyrë, të të është drejtorja. Boll, në është boll. Zoti bereqet dhashtë, faleminderit. Se më shumë edhe pak. Ti heke që të turshi se pi vjen era. Se ai qy që në gjysë që është qek një bo që të shpehi që është në gjysë milion ej. Po dalë moda që shtojnë anosh. Një alla ma qitë ti se me ma qitë tërkush kisha thonë unë gjysë nuk jam. Jam është ma qysh jam, komplet jam në gjysë mos me thone. Kujna t'ja kisha qitë që... Qe po ta mushi, Kujna hajde, U, qysh. Valla me pik që të ujë se njerët jo për vete. Kur t'ja qish njërit gjysë, edhe kësit që është E ti gjysë. qa pen me lunë pret ta Qe, qesën qe, e pak. pina, jo s'po Po du. po hajtë se qena dyja gjysë për gjysë që. Se po ta qesën, Ane, ata dan qesën e e ka tyta. pas. Se u knas të të lagji, qa ke kjo harë punë e pi gote, gote ej? Qa u murë vesh kjo Ti e punë? qite, ti e qite. Kjo ma i Po, ma qiti? nanosh, Nuk është sikur për para me ta mush dej këto gotën. Pa, me Po koksu. gjysë. Se e përvën të ne edhe një sok tjetër, se na veçit sok se kena. A të që që bekja si më njës dikun e gjysë të uës më këthy. Po jo bre nanosh. Ja shka din s'ka e kja ma Ti s'ka mush he. mo kush gota plot e nanosh, ata në Kosovë gjysë Coca-Cola gjysë ujë po ta përzin. Bile unë e gjysë ta qita sok origjinal. Që shka ka me një farë shije si baravnicë. Po, po bëronica është. Boronicë Gjermanisë në Po. Bile u shku ekstra flerimi i ka ble se tha nanushi ka marak. E, denaj qa ka marak ja Po. hom shalli, s'ke kuam puna. Po, më punë vëlla gjithë ditën. Që Po, na me në të shka ka po, do zemra që të. Po, po që ata me zemër ju kum prit. O, me Se të vëlla punoj boll e grati. mëzu që i ardhë. Bile bashkë më ki gëzu kur ki thirrë në telefon. Nisë ma shumë për lulën se për ty veç, nejse. Qa tha diçka lule? Dhe jo, Je, a mirë, mi mirë. mirë, kur që Shumë jam gëzu thash që erdhët se kena mu knaq. A këna me shkusha sa ujt? Po që qëtash, qëtash. Që është po to kap, kap. Të ham do bok se e kum hongër do bok, e kum bo do bok se thash e kum hongër do bok se do të këqyr. A ke hongër, s'ke hongër tash? Ha mirë bre nanosh, Vete jo që s'kum na ka hongër. qitë. Qa ke qitë? Fli. Uuu. Po, më thet, ka morë molli për fli nanosh. E me herë ditën e pas lija? Po, po, de. Mhm. Na më zamë me ynyra me në Jo, jo, se zënë në nyra herë se dolëm që atje e pim ka një gotë vend bardhë dhe ta shkrim krejt knaq. Cilin vend më i qaj të thonë? Ven, nanosh, vend, bardhë, kuqe, pembe. I pasën zërë ta venat e vetë që po di une. A keni në Jo, mëri ven, në qytet mëri dolëm, shkojmë në restorant e pim ka një gotë ven, dë bardhë dhe ta shkrim flijen. Ka një Ta gotë me me pi aty. Po, Vend. dhe- Verë, nanosh, verë, që shi thënë? Vera shkoj! Vera Oj, Oj, shkoj, Vera. Me pi, oj, oj, o, zot. Piret më i Ti be jo vera. këtu verë kë ka alo se ko keske të na dim ne atje orë para Po, valla vote. neve na knaqi, No, bash na na nosh. knaqi. Sa të ka dill, na kena Qysh pa te bëj ka syt, mëri qak ta kështu. Qyqe. Uuu, U qysh. qyqe. Na nosh mos më trolla. Nanosh, Shumë që... part ka ka. Po që ata i boni sy që ashtu ashtu. Here dy po ma qet kë. Që që tash kërsasin balonat nanosh. O, zot, hajt, apo bëni laf ju dyja pak revjerë, se unë po shkoj. Se ty s'pa të bëhet llapa. Jo, po shkoj dhe në banjo. Më Se në aeroplan To e s'mund ta më në bëj. Që aeroplan. lujt, si, si dash që të në korridor non djatë. Aeroplan e më nën këto atje dy herë shku në banja Po, hërë na ka bo. Pas ka pirit bols, pas ka faj. Ani që ka pi origjinal, sa ta në Kosovë fals. Po thu që të qet me hera, Po. ko ka mirë kur bohesh kapës me piqa si, Valla bash, me qliru. bash mirë është. Nanosh, që tash po hajmë bok, Pa, unë e pe marr lulen, e po shkoj se kam e ble dhe harq, edhe kur të vim tanej, dalem. Ti pusho pak që aty shtrejo, rahato se të pas ka lodh aeroplanit, pas ka E, ku tesh, po shkon edhe e- ta thym qafën hala pa qëti mrena ku atje po te shkon dera. ja, po shkon ja atje në parë kaf lartë, ta që ke qysh ke patentin. Ku? Kaf lartë. Qysh më i ka flarë që është Qaj ajo? marke jeti maj si të naci, apo këtu të jo kaf lartë me ta ishin. Oj, nanosh, Kaufland. Qysh? Jo koft larg, po Kaufland, nanosh. Ja ti i bone Gjermani, Mos s'po një di. moj kosht, i thonë koft larg. Pas kam më bukur. Qysh maj sa kaf lartë kejt porët, i i lenë që aty, vallahi bash kaf lartë. Bos bira kanë A lonë. pa li me ras, nanosh. Le, Po, vëlla, po më ka zëmu që koft shqipëri. larg. Isholla si, isholla si kam bu me koft larg ato sene. Mëse mujt mi hongër. tani. Delloj po ke cent, dëm cent. Unë e u qova, po tamam si del ulja për banjës, po shkojmë që atje për morëm dahash, ti najë që të pusho, ta bi një qebe edhe dejt vim nata, ne dolëm atje. A te me dhezma televizorin shumë i dështoz aty në malë që i qetë. Se s'di me Po dhezma. del edhe te në malin anor se 2 metra televizor, këpë do me këqyrë ti nethët. Po shuj. Që me moj se sto donë të të na Hajt, gjithë. hajt, të, të flej, mos i këqyrë shtanst aty. Që shi dhimen edhe shtoz. Del, dolt nish, kur dolt jo ora besi. Kur sëm knast, ha, që e tash u bo bashkë me atë lulen, ta, që, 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 nanushin dhe ta. Shtrejën të qëto. Se e marrë më shtrejën, se s'kom pas ku më shtrejën në Kosovë, aty e që marrë më shtrejën në Gjermani. Shikti, shtrejo. Nuk thet hajde me neve atje, në market zgjidh naj sen me ble, po, që? Që është të të presin. Ty me jo si një shku pa mu veç më të kallzoj. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video të një vend, do të ketë gjithçka, vetëm për ju, do më thonë se na për ju më me ju disponu, shpresojna që kena me ju pëlqy qysh ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkro, e, sa për informim edhe se shumë për vetën edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mekaniku fillon mu xhiru e javën tjetër, tani në tjetrën javë, mas asaj në transmitimi e episodit por sezonit 4, të interesum për sponsor mundën mu lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrohë dhe që po na përkrohin, nëse rastësisht, rastësisht e kam shprehin me thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim, të ju qa mbetet veç me bo subscribe. Ole, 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 ole. Po qa kimere qka u bo? Po la gol Juventusi shuj se mire. Qysh Juventusi edhe gol? Po te të zhegrova la gol, ku po të furtë e ka dhona? E do në gjegrova, po normal që e për që e paguj, për që e kanë pagu 15 milion evra, sa, sa e kanë pagu? Po po veç fitoi Juventusi. Mos vërtet, mërë se të gjiru, kesh mërë të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Fal po luj se po urse në dhëmë, kesh të këshirë lojën ti be. A më shumë të furtë e ka dhona. Po, e që më marrë se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të posh. Për fund, bëne subscribe edhe një herë aty, se që ta prish kë në fund. Bëne subscribe se po na vinë edhe pak me bu Pa, dhe 100. që sa djali mirë është, tash kur e di që është të xhiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dreshi ke të bo që bërtet që atje? Fitoi Juventusi, mujti. E ti sha fitove? Troshtë e sulës. Ani, ja pa fshojrin. Kalofshi mirë publik i nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.